أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فلندري ماذا لا متي تكون ومتى الله عز وجل صلواته وسلامه يا محمد عليه الصلاه والسلام باشا دمشير ازوتي وعلى شوف shokët e tij sinqerë besnik dhe me gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndrua vëllazëra motra ime tek sikli ligjëratave perla dhe, dhe margaritare nga çfarë tan. Në këtë video të shkurtur kjo pel dhe kjo margaritar nga një dietar i hershëm islam Abu Nuaimi, Allahu e mëshiroft, ka të bëjë me trajtimin e një smundje e cila është prej smundjeve të mëdha të zemrës është një smundje e cila e bankroton njeriu nesër për Allahu ta zë uajel. Ës një smundje që është ndaluar rrepsisht me Kur'an dhe Sunet dhe llogaritet nga smundjet e mëdha dhe smundja e cila vazhdimisht është, do thot, bashkohore dhe prezente në mesin e njerëzve. Kjo smundje ka prish shumë familje, ka prish shumë shoqëri e shumë lëzri. Thot dietari i nderuar Ebunaime në librin e tij Hilatul Awliya, Allahu mëshiroft, thot Përgojimi është një bërgj i cili nuk thehet, ndërsa bërgj ka mundësi të kthehet. Kjo fjall është shumë e madhe, nga se përgojimi i muslimanëme në përgjësi është kak dhe sebep që ata dujme u prishme zvete. është kak dhe sebep që me u prish edhe veprat tua të mira që i ke bëu, edhe fjalët e tua të mira që i ke dhënë. Nga se siç ka thënë një nëse kisha përgoju di kënd, e kisha përgoju nënën time. Pse thot? Po shkak se me përgojem i adhuroj tjetër të mira që i kumbo. E nuk ka njëri më meritor në këtë dunjë nga krijesa e Zotit. Do thot pas pejgamberit selam, çmëiton me i dhon të mira, do thot se sa nëna jeme. Andaj pejgamberi nuk ka nevojë për të mirat tona por na respektojmë atë, çojmë sallavat mbi të. Andaj muslimani ruhet nga kjo smundje e rond, nga se o smundje e cila ti fshin punë të mira. Qysh ka në hadithin e Imam Muslimi në Sahihun e tij, men el mus muflis, kur është përmend nga pejgamberi se kush është i bankrotum, ti kush ka thonë ai i cili s'ka pasuri to kështu më radh, për i tyra tha pejgamberi selam ai i cili do thot i ka ofendu, i ka shon njerëzit, i ka përgojuar njerëzit. Andaj përgojimi është çështje shumë tume, prish familje, prish shoqëri. Për, për ta syje Allahu kur e ka krahasu përgojimin se sa e fllisht, sa punë e pistë është, ka thonë e yakula lahma khihi maytan fakarehtumu. A shukur se njeriu me hungur miqin e vllaut vet, ju do thot për së vdekni, ju e urrëni gjithë të tillë. Ka qenë kujdesëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ka pyet njerëzit, a të dhunoj me lëgibe? A dinë shkosh gëbeti? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti vet, vllaut tont, atë që ai au, rën, e urrën, jo prezencën e tij. Thënë, Rasulullah, nëse aje ka ata, thot edhe nëse e ka atë atë kje që është përgujim, nëse nuk e ka, fëkat behet të hu, të vetë se e ke shpif, vlaun të në ta, apo motën të ndë. Ka që një kujdesu, i kujdesu në pra, sallallahu a.s. që kjesë muj, të alergoj edhe të bëj të urejtur, së pari, të këtë familja ti, të këtë shoku të ti, e pasaj dhe të këtë umeti ti, sallallahu a.s. Pse përgujimi, do thotë, nuk thejet, burgji këthejet. Nëse vdes me borç, ka mundsi antar të familjes, do thot, ta lojm borxhin. Ka mundsi të të gjykimit, të lahet borxhi duke u hakmar me një tjetrin. Mirë, po më përgojem automatikisht pa vetë ty hiç nga konto e punëve të mira tua, transferohet tek ai që e ke bogu gibet. A ka shlyer gibeti? Kan thon dietarët, nëse e shet arsysh me njeriu që filanën apo filanën që e ka përgoju, me jacek dhe me i kërku falje, pa u zemrat, i jacek apo asaj. Mirë për nëse jam armenja që këtësohet gjenja dhe situata për të rrujt do thot unitetin, atër e mi që me bua doa për atë që ke bua gibet, me përmen fjallë për fjallë mira të këta që ke full kesh për te, ose edhe me dhonë sadaka në e më të ti, me të vetë mi qëllëm që me u lërgu kjo smunje nga mesi i muslimanve. Për atë asyri ka thonë edhe fullan i bëjadi, momentet që paracitet përgojimin mesin e vlas një lëkut, pra prishin e ati vladet nga se ati nuk ka bere qëtë, edhe burgjë është një vepër dhe thot madhështore dhe e rondë, nuk është e letë, mirë po përgjëjime është më kati madhë dhe normalisht është prej shkacheve që e hedhë njëriun në bankrotim nesër për Allah të zëhugjelë. Për të syrë ka thonë Pekan Sëram, më në kene li e khihi me dhulleme, kush i ka bo vladet një dëmë, e ka përgjëju e ka shpiv, leti kërkure, feljet e hall dhe të kërkoje falje, dhe të qëruje hesabë me ten këtë dunja, para sa marë momenti kur s'ka dobi dinari e as, dirhemi pra nese për Allah o të zë o Mos e prit momentin që me dhe një bankrotun para zotit me gjithë të punë të mira, po shka këni përgojimit filanit dhe filanes, pra rruj punë tu të tuat mira dhe lërgoje vetën të ndë nga ky më kati shumë dhe më kati madhë. Allahu na pasrof zema tona, gjitha gjuhë tona, ajeti më smili, alhamdulillahi, urbila, alemin.